për gjihad në kohën e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalamit. Ata gjemë të cilët bënin gjihad, njëni prej gjemëve të ri i cili po lufton, njëni prej gjemëve të ri i cili ishte në fushë betejë, njëni prej gjemëve të ri i cili la mbas shtëpinë e familjen, la grujën edhe fëmijët, la vajzën, nanën edhe babën, dhe shkoj me Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallamit me luftu në luft, në luft që me mbrojt dinjitetin, në luft që me mbrojt pragun, në luft që me mbrojt familjen, në luft që me mbrojt fen, në luft për të mbrojtër vatanin, se vatani ashtë i shenjt, dhe kush e prek vatanin, ti edhe mu në ka prek në palës, kush e prek vatanin, në ka prek në evlad, kush e prek vatanin, në ka prek të dera e shpijës. Mirë pa ata që e kuptojnë, dhe ata që dojnë ta, që edhe dojnë vatanin, shkojnë në luft, mirë pa, mes luftës ai ushtri gjis i vdekur, tu i dalë shpirti, e shef njoni prej shokëve të vetë, prej sahabëve, shokëve të Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalamit, e shef se artë ushtri, ato dhonë shpirt maj, dhe u afru afor, janë ngriti kokën, ki i ri ban gjihat, ki i ri, nuk e le armiku asë një herë, me atut sinin kur, asë me në nëshmu, tha, mësë më këshirë tha mu, tha se unë e shkova o djallë. Pi thot ati trivit, shokët vetë. Tha hecë tha në tonë. Tha po sëmë pëtë natë u dhonë shpirti. Tha pëtë vezë vetëm diçka për gjithmo. Subhanallah. E mu kanën unë edhe ti, shka kishmi vetën? Kishmi vetën gjemë, cultë, familjen këshirë ma, masit desë. Nuk e veti kur gjo, asë për familje, asë për malë, asë për pasuni. Tha, si ashtë Resulullahi. Si është pejgamberi i Zotit, a është mirë? Mëse ka gjetur atë diçka, tha është mirë, ai rahat janë të rujtën garda. Njësia speciale e ruajnë atë. Si është pejgamberi i Zotit, edhe Zoti e ruan prej shtatë qeve të përmbjet. Edhe me laqet Zoti ka qenë me laqe me rujt dhe me mbrojt atë. Mëse ki e gajle, tha elhamdulillah, edhe me dekën mu, edhe 100 shpirta mi pasi kisha dhënën, vetëm atë mos ta kape asnjë e keqe. Atë më sta kape kur gjo, unë e desë nuk është problem pëse desë une, pëse desë një Lokman, pëse desë një Ibrahime, një Gjafere, një Suleiman, nuk bënë qameti, ama atë më sta kape kur gjo, pe japë shpirtin, pa dalë piksa i dunjaje, kalzoju shokve, kalzoju rinijës, trive këti unë meti bënja me dije, se kur halal, gjaki jonë, nuk e kanë gjakin tem, pikën e gjakit tem, nëse e lanë me prek Muhammed Mustafa në me dorë. Kur halal gjaki mos ju kopë, nëse e lëmë, shkavi, jo besimtari, ti dëmtoja ata.